Lufta në Ukrainë pas pushtimit të Rusisë ka shkaktuar viktime edhe në botën e sportit. Mediat ukrainase bën të ditur këtë të martë se mbeti vrarë në moshë 22 vjeçare nga bombardimet ruse. Kampioni ukrainas i kickboxit Yevhen Zvonok në Chernihiv, një nga qytetet më të sulmuara nga trupat ruse, për të shkuar në drejtim të Kievit. Zvonok që fitoi medaljet argjend në Kupën e Botës në kickbox, ashtu si dhe sportistë të tjerë, vendosi të bashkohet ushtrisë ukrainase për të mbrojtur vendin e tij. Në 3 mars Rusia bombardoi qytetin e Chernihivit, por deri të hënën nuk dihej për fatin e sportistit derisa u gjet trupi i tij nën rënojat e një shkolle të shkatruar nga ky sulm. Në një deklaratë për media, miku dhe trajneri 22 vjeçarit Sergei Lisiuk tregoi dhimbjen për vdekjen e Zvonok. Po niste një karrierë sportive, tha Lisiuk. Vitin e kaluar u renditi dyti në Kupën e Botës së kickboksit dhe kampioni i Ukrainës, por përgatiteshin për kompeticionin ndërkombëtar dhe në muajin mars do të merrte pjesë në kampionatin Ukrainas në Odesa, ku ne do të shkojmë bashkë me të. Zvonok në këtë mënyrë bëhet sportisti radhës që humbjet në betejën me rusët në mbrojtje të vendit pas dy futbollistëve, Vitali Sapilo dhe Dimitri Martinenko, si dhe ish sportisti të biatlonit Yevhen Malishev.